A e ki po, jënë të këngëtar, sa herë t'i thirë televizion me dhëmë mendim, ata me një herë vinë. Helbetna, në që se vjen aje qika edhe në që se më du me a thonë emnin me kë, Kosovoria, mëse që t'ja njëna ka veni punës, po që t'ne këtu, si aplikon të. O, jena popull i presh, nasht, nuk dujena me punue. A që fort manin mu, me sa me njërin këtë krizë e len logarin qenë. Po të poni, jo t'i skifa iq, jo. Bojlirin, a duhet me e nojnë, a s'duhet kur t'hin mërë. Që që atit lutna, që ta shimarone? Kosovare në shkruj i përsa ta. Po me i veçani këmik. Edhe, unë e niva që kur të theni në shpe, për mu shkarku se të ndidhen dukët në përtejra në përshtikera, po heshin kod me qëmit. Mëjna. Se, që thënë, aja pljok, po, gjinët. Se aja bicikla. Edhe shkatja dhe i tregon familjës që edhe thamrat më mija dojnë, okej? Falim dirit shumë. O, zemra jam, sa i mirë, bre është veqës si ka kushtet. Si ka kushtet, kom i po kushtet. Mes Kosovares, edhe mi, edhe unë Kosovare në kisha zgjep. Super bomb.